Mirë një mirikësyrë në studio, do të flasim për një gjarjen ndozor në lejsh, vrasjen e biznesmenit Nikulaj, tash më duket se policia ka një pist, ka edhe të dyshuar si ekzekutorët të biznesmenit Nikulaj, por edhe por të tjure, si të tyre, që ka si e në vëmëndje një histori të vjetër, një, një, një histori gjakmarje mes dy fiseve Lestakaj dhe Nikulaj. Do të flasim për këtë qështë, më më në studio është Nevila Dervishi, kër redaktore e Ne vila Mirsa erdhe, ju shëndetje më fal. Atë fillimisht për edhe për qytetarët si ka nisur historia e konfliktit mes dy familjeve. Uh, historia e konfliktit mes dy familjeve Fisi Lekstakaj dhe uh, Nikulaj, i ka fillesat në vitin e mbrapshtë 97-s. Ë uh, mes sa kemi uh, mësuar, ë uh, uh, ka nisur konflikti ka nisur në një pik karburanti ku si pas, si, pas, si pas djeve të, të lek stakajve, kan, pas e kanë përfunduar një një miting apo një takim elektor elektoral në atë kohë, kanë shkuar të funizon me karburant në pikën e karburantit që ka qënë në pronsi të nikulejve, të fizit të nikulejve. Aty kanë janë furnizuar me karburant, nuk kanë paguar 5.000 lek në atë kohë Uhum. që ishte kostoja e karburantit që ishte funizuar, kanë ikur pa e paguar, ndërko uh, një nga uh, pjestarët e fisi të një kukuleve, u ka dërguar një mesaj, ose i ka, u ka, uh, si të tuash, një, një kërcenim, uhum. që u thoshte më sil një lekot, sepse ndryshe kjo pun, uh, dëshkoj për keqë. Uh, fisi i lek stakajve, ndërko shkom për, si pas tyre, për tu së mm -hmm. dhe aty uh, në shere si për, jo i pagova, jo si pagova, uh, dyshojët që këto uh, djem të fisit lek stakajve, kanë qëlluar me automatik dhe kanë lënë të vdekur dy persona në pikën e karburantit. Një prej tyre uh, pëllum Nikulaj, në vlajnë e uh, biznesmenit të ndjerë Ardian Nikulaj, dhe një punojnës të karburantit disa uh, muaj më vonë, ose uh, kjo njëjarja e karburantit ka qënë dikungë një qërëshorë të vitit mm -hmm. e 97 ndërsa në të të vitit e 97-ës, vritën dy pjestarë të fisit të lekstakajve. Në një tokë, në një arë, në një pronë të tyre, mm -hmm. në zonën e baldrenit, në leshë, uh, ekzekutojnë të dy, ajo njëjarja është pa autorë, Ndërkohë një nga djente uh, Klaudian Lekstaka, një nga djente fisit Lekstakave, ka pretenduar që ka qënë dëshmitar në atëko 15 vjeq, ka qënë dëshmitar okulari kësa një njarje, dhe ka uh, uh, kërkuar që kjo, në në polici dhe në prokurorit, të meret si dëshmitar në mbrojtje, mm -hmm. si dëshmitar okular, në atëko uh, nuk ka qënë, nuk është marë, nuk është konsideruar si një dëshmitar okular, uh, të të gjithë djem fisit Lekstakave, kanë emigruar në Angli me njëherë pas në gjarjes, doja të së pak këtë qështjene e në thështatës, ku njëri nga Elton Lekstakaj ka qënë i praniqëm, ka emigruar me njëherë, është dënuar fillimisht për këtë njëjarje, pas ta është falur i pafajshëm, gjithmonë në munges. Mm. Më mbra pa. sa i përket dy, dy vrasjeve të tjerave, po dy vraseve të tjera po në 97, i ato janë gjari pa autor. Gjithmon të dy afiset kanë akuzuar njëra tjetër në për këto vrasje. Lek Stakajt akuzojnë Nikulajt dhe Nikulajt akuzojnë Lekstakajt. Stakajt. Në vitin 99, po prap, një pjestar i familjes Lek Stakajt vritet dhe plagoset një tjetër. Pra, u bën tre nga fisi, të vrarë nga fisi i Lek dhe ndërkohë që nga fisi i Nikulajve ishin, ishin vrarë dy, deri në vitin 99. Që nga 99-ta më mbrapa, uh, uh, fisi Lekstakajve Stakajve uh, pretendon që ka kërkuar në sistemin e drejtsis, vazhdimisht të gjenden autorët e vrasjes uh, që është kryer në tokat e tyre, mm -hmm. pra e dy personave, si dhe uh, uh, Gjovalin Lek Stakajt, në mos ka bëj, po që është vrarë në vitin 99. Si pas tyre, uh, as njëherë nuk i ka gjetur të drejta si uh, dhe tyre, si pretendimeve të tyre, dhe... Nuk ka të dënuar, nuk ka nuk autor për këto njëjarje. Nuk këtë ka autor, nuk autor, janë njëjarje që drejtësia i ka kalën si të pas bardora. Të vim të këtë, dheri ekzekutimi i ardianit, i biznesmenit. Uh, ka qënë një person gogja me influencë në zonë, në zonë në lejës, ne edhim që ka qënë, ka pasur poste drejtu mm -hmm. në atë zonë, ka qënë gogja me influencë, një bizis me një sukses shumë, uh, uh, thuhet që, dhe si pas policis, thuhet që tashmo është motivi i vrasës ti është gjakmarja. Besoj që e kemi ndjekur dhe gjithë, uh, policia uh, pretendon që është... Pa, parur të kjo pikë, uh, ju keni pasur një komunikim sërisht me Vlezrit Lestakaj, uh -huh. uh, ditën e shtun në emisionin Review. Uh -huh. uh, ata pretendonin se s'kan gisht të gjarja, apo jo? Ja? Po, ka qënë uh, uh, një familjarë e tyre, Nertila Hadjia, e cila uh, ka qënë personi që i ka ndjekur uh, të gjithë proceset me drejtsinë, që është në dokumentacionit që ata kanë kërkuar dhe që kanë patur nevoj në shtetin angles për të përfituar dokumenta atje. Dhe kjo, ka, kjo vajza ka qënë personi që i ka mbështetur këta në, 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 në këtë formë. E kuptën. Ajo ka e, kontaktuar me djendë e lekstakave, ne kemi kërkuar të kontaktojmë djendë e, e lekstakave, dhe uh, ata në kanë njësër një mesajsh për mes nërtilës që të cilët uh, pretendonin që nuk ishin ata në mrasë ekzekutimit uh, Ardian Nikulajt, nuk ishin ata që kishin gisht në ekzekutimin e ti, dhe që uh, ishin gati të përbaleshin me dretsin, uh, nëse dretsia du ta kërkon të vetëm kërkonin që të zbardhen të gjitha uh, mm. uh, detajet. Gjë kërkonin. Uh, që nga 99-ta, themë, kur ka ndodhur vrasja e fundit e në vazhdim, ka pasur kontakte apo tentativ për kontakte mes dy familjeve, apo ka pasur si që janë zakonës, si kanë tentuar të pajtohen, apo jo, apo të kërcenoj njëri tjetrin, apo si pasasaj që ka uh, deklaruar uh, uh, nërtila haqia, mm -hmm në emisionin ton, ajo pretendonte që Ardiani ka kërkuar ta kontaktoj me njëherë pas daljes e saj në media në vitin 2016, ku ajo kërkonte drejtsin, kërkonte që këta dy persona, dy kushurin të saj të mereshin në mbrojtje nga drejtsia, se kishtë e frikse do të vriteshin, pra gratë e familje si të tuash gruaja e Klodianit, bashkë me nërtilën, bënin këto punët në Shqipëri, që është e në, në dokumentacioneve gjithmonë për të mbrojtur burrat e familjes mm -hmm. në këtë razë. Dhe ajo, si pa, dhe ajo uh, pretendon që uh, Zotin Nikulaj e ka kontaktuar dhe uh, i ka kërkuar që të uleshin dhe të bisedonin dhe uh, këta nuk kanë pranuar. Uh, kjo është ajo që ka deklaruar të pakten uh, zonja në fjalë në emisioni në riviu të shtunën. Uh, dhe um, me sa duket me sa duket nuk kanë dashur, dashur të pajtoashin, okay. ndoshta dhe të vazhdonin të vazhdonin atë hakmarjen e tyre, sepse e disi puna Esmeralda, këta persona në 97-ën ka në qënë shumë të vejgjëllë. Pra nëse Klodiani ka qënë 15 vjeqë, edhe këta të fisit e, e, Nikulaj ka në qënë shumë trinj, janë rritur, janë e, frimzuar me atë idenë që ne duhet marim hak pjesë e karakterit Kështu të tyre, pjesë e karakterit shqiptarve e në, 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 në këto zona. Që farë më pas, për të ardhur të kë vrasësit, asë një shqiptar, duke të se nuk të kanë besuar shqiptarë për të kryrë këtë gjë? është, në base, kemi, kemi të bëjmë me një vrasë shumë të organizuar dhe për mendimin ti me një vrasje që ku janë hedhu shumë para për ta kryer e, vrasjen. E, si pas informacioneve, nuk e di e, e, sa janë të sakta, e, thuhet që e, janë hedhur gati di gjys milion në euro për të, për të kryer, për të organizuar dhe për të kryer ekzekutimin. është marrë një shtetat portugez si ekzekutorë. Pra, a i fillimi është është njohur dhe me zonën, është njohur me mentalitetin. Ka thënë që ka ardhur në Shqipëri sepse do një vajzë shqiptare. Edhe familia nuk e jep. Pra, ka pasur një... Ka mësuar Shqipë. Ka mësuar uh, gjdo detaj dhe gjdo zakon të shqiptarve. Sepsa i ka folur dhe Shqipë. Ka folur dhe Shqipë. Në dy momentat patë. Ku Kur ka hyrë të... ku hyr aty, ka thënë si e ardian dëshmitari okular që është, që shie dhe në vidje ka thënë që mu duksi me dialekt nga veriu. Apo pra është i, Po pra, është shumë i mirë menduar, është shumë i mirë organizuar, është super instrukturuar. A, në vila janë a, marë pajtuar, thë, vrasës të huaj për të humbur gjurëmët, apo si është se kanë, nuk kanë pasur besim të kërë persona shqiptare për të kryrë këtë gjëse? ka dalë shpesh në skenë që ka dhe në Shqipëri vrasës me pa, pages. Pa tjetër, pa tjetër, ka në, do më thonë, krimi tani, po të shk, po shkon edhe duke paguar edhe vrasës me pages që janë të hua jo më shtetas shqiptarës. Dhe tani jemi mësuar që vrasës me pages janë shtetas shqiptarë, ka dalë loj loj versionesh, tani në delë një version krejti ri, kreti pa dëgjuar, që në vjen një ekzekutor portuges dhe në ekzekuton në mes të ditës, një nga njërzit më të fuqishëm në zonë në lejës dhe do të thotë që krimi ka i ka shtrirë të takvule dhe në vendet të tjera. Portugez, Anglez, Anglez që, organizon... që organizon dhe marin informacion dhe e njohin me detaje të gjithë zonën. Si kanë vepruar ata? Cilat janë informacionet? Uh, ka qënë uh, Elton Hadjia, si pas policis, Elton Hadjia, uh, ka qënë më falë nëse m, ta kujtoj, Është, Adjia, është e dëmonda atë gjia, është si pas policisë, dyshohet që ka qënë organizatori mm -hmm. i vrasjes. Jeton të këtu, apo jeton të në Angli? Jeton të në Angli, para këtë. disa muajve ka ardhur në Shqipri, e, dhe si pas policisë, kjo është orgin, organizatori i gjithë vrasjes, mm -hmm. ndërsa një shtetas anglez, ka qënë informatori e informonte shtetasin portugez për gjithë levizjet dhe për gjithë gjërat që duhet merte informacion se kur dhe si duhet futej për ekzekutimin e biznesmenit. Pra, duke qartë... Që mësa duke duke që një huaj s'kan gjallur fare dyshime... Fare dyshime, fare. Fare, ka qënë shumë afer, ka në qëndrua shumë afer zonës ku rinte dhe frekuenton të uh, uh, në Nikulej. lokalin e ti uh, të zotit Ardian Nikulej. Dhe pas taj të gjithë kanë janë larguar nga Shqipëri. Ja, janë larguar jan shqipë, me një pas vrasjes, pra ekzekutori uh, të bën përshtybje në fakt se uh, rruga uh, nga lokali që uh, ndodhet lokali i, mm -hmm. i Ardian i Kulajt, në zonën e Shëngjinit, shëngjini, deri në dalje të Shëngjinit, mm -hmm. duhet 10 minuta për ta përshkuar të gjithë rrugën për të dalë dhe për të shkuar deri mm në -hmm. lejsh pas taj dhe të bën shumë për se si ka qënë ka, qën, ka që i qetë dhe si ka kaluar ka, ka parë në sy ekzekutori. Pra ka dal me njëherë nga uh, nga lokali. lokali dhe ka ka ikur në, në drejtim thuhet që ka kaluar ka kufirin nga kapshtica. Pra ka uthtuar dheri në kapshticë? Ka uthtuar dheri në kapshticë dhe ka kaluar kufirin. Ndërsa uh, shtetasit britanik uh, një uh, informatori që i quhet, që i quajnë policia, mm -hmm. ka frutuar të nesërmen nga rinasi për në Angli. Dhe um, uh, të gjithë personat, të gjithë personat e implikuar, aktualisht janë jashtë, nuk kanë arritur policia që të kapi, apo të, të ketë mundësi të, të, të neutralizojë ndo njërin nga ta. Ata janë lërguar me njërë pas vrasis. Të ka pasur reagime nga familjarë të listakajve në basu? Po, ka pasur... Asaj që farë tha policia dje? ka pasur, është kjo vajza, Nertila Hadjia, që ka pasur edhe statusen në Facebook me sa kam parë, uh -huh. që ka reaguar, dhe që ka thënë që unë nuk jam në djeni të kësaj njarje, nëse kushurin të mirë kanë kruer këtë, këtë njarje, ata të të mbajnë përgjësi, unë do t'i qoaj me duartë e mija, do më thënë ka patur një, një, një qëndrim të sajnë ajo. Nuk Vajt. është se e kanë përjashtuar apo. Jo, nuk e ka përjashtuar dhe mua kjo më bëri gëgja përshtypje. ë se kur e lexova mërm statusin e saj në Facebook. Uh -huh. Thoshte që nuk e dija këtë versionin e policisë. Po nësa duket. Sepse ka në emision ajo, a, me ajsa pash, mundoj që rëzon të arëzonte këtë piste në gjakmarjes, që nuk mund të fokusoni të kjo piste, pasaj, djecë e kush është në mbraba, po, kështë ka konflikt. Po, sepse, sepse, si pasaj, ajo kishte frikë se a, autorët e vërtet, po mundoj është në u uh, hiznë një fajnë uh, leks takajve uh, dhe kjo gjëja do të merte për masa të tjera pastaj do futeshin dhe do vriteshin tjeme të lekstakajve pas taj, më thonë si pas saj ishte një taktike e autorve të vërtet për të hetur fajnë në fisit lekstakajve, po në fakt policia deklaroj që ka që në mbrapa është gjakmarja dhe ka drejtuar gishtin të këfisi lekstakajve. Ndoshta ndikja kësa i piste ka ndimuar dhe për ta zbardhur sepse është zbardhur në kore kord të tënë kjo. Në një ave, po. Kjo Apo i gjurëmët që, që e kalën. Qështet e gjakmarjes nuk është se janë të panjohura dhe do shumë punë për t'i hetuar apo për t'i punuar për t'i zbardhur. Qështet që e gjakmarjes, fisi lekstaka i dhe natë zonë dinte që ishte në gjak me Nikulajt. Kështu që nuk, është, nuk ishte shumë e vështirë për t'i gjetur autorët e vërtet. Mendoj unë. Gjisesi fakti që u përfëshin shtetas të huaj, shtetas anglesë, faktu fol që atë ditë makimetar nga anglesë e një shtetas anglesë që kërkoj të largoj me një herë dhe nuk është te herë më, pa. do lëmë pamjet, uh, duke që nuk ishte dheqë profesionismë, do është dheqë që ka kryer ekzekutimin, për desa ka lënë, ka ishtë gjurëm, sa policia rame njërë në gjurëmet e ti. Po, vetëm fakti që, ose përmendimin tim, vetë fakti që ishin shtetas anglez kishin ardhë nga Anglia me një logik të thjesht të qonte të qonte drejt lekstakajve se ata ishin në Anglia, ata kishin marrë ndoshta azila, nuk jam, jam shumë mirë informuar se si jam pajisur me dokumentacion atje po fakti që në Angli dhe shtetas anglez janë dimuar për këtë është ishte logjike do më thënë që drejta sajpiste po shkonte policia dhe ishte shumë e thjesht të pakuptuar. Në vilat të rëndërojsh shumë për gjithë detajet që përcojnë në studion. Të